Se nuk jemi ftuar në punë. Kjo ishte pyetja që 37 kadet sot ja parashtruan Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ata protestuan para Ministrisë së Punëve të Brendshme duke thënë se përkundër faktit që kanë kaluar trajnimet me sukses, nuk janë ftuar për të nënshkruar kontratat e punës sikurse kolegët tjerë. Më një qershor kolegët e klasës sonë nënshkruan kontratat e punës, kurse ne mbetëm të manipuluar dhe askush nuk ka përgjigje sepse nuk ishim të thirrur për të nënshkruar kontratat. Konkursi ynë u hap për 600 në punës policor, të cilët të suksesshëm e mbaruan trajnimin, por që nuk nënshkruajtën kontrata. U thirën vetëm 560 kolegë, ndërkohë që ne as nuk kemi qenë në fund të ranguar e as nuk na kanë munguar pikë, tha Darko Petkovski, protestues. Ministria e Brendshme ka reaguar ndaj protestës. Ata thonë se kandidatët nuk janë punësuar nga se nuk e kanë kaluar kontrollin e sigurisë dhe janë autor të veprave penale. Kjo është në kundërshtim me parimet për punë profesionale dhe legale, dhe angazhimi i tyre don të thotë shkelje e normave ligjore për themelimin e marrëdhënies së punës në ministri, por njëkohësisht edhe për mbysjen e sistemit të sigurisë, theksuan nga Ministria e Punëve të Brendshme. Nga MPB po ashtu kanë shtuar se kanë filluar edhe procedurë për vërtetimin e përgjegjësive për veprat penale të bëra nga ana e kandidatëve.